se kemi. Nëse dikush lë mënd të hyrja e kuvëndit, dhe në kuvënd futet si një mas mishi e programuar për të vepruar me forcën e muskujve, ne nuk kemi një mekanizm për të penguar. Nuk i parashikon regulloria e kuvëndit apo ligjin në përgjithësi instrumentat për një majorancë, për një shumicë qeveriste, për një qeveri që është në parlament që ta pengoj këtë proces degradimi të një force politike që degradon për ti. Nuk ka. Tash, për goditje fizike, për pengim të punës së institucionit, për, ka kodi penal disa dispozita. Por kodi penal është libri mbi cilin vepron prokuroria, jo kuvëndi. Kuvëndi apo pjesë kuvëndit, maksimumi të rast, bëjnë kallëzime. Por pjesa tjetër i mbetet prokurorisë. Dhe mua më vjen keq kur shoh njerëz të revoltuar me shumë të drejtë nga kjo lloj marrëzie që na drejtohen ne. Sepse ne nuk kemi instrument dhe ne nuk kemi lavdi Zot edhe Zot edhe Shkop. Ne jemi shumica parlamentare, kemi votën atje dhe atë përdorim dhe jemi shumica qeverisë, pra qeveria që kemi vetëm një pjesë të pushteteve, pushtetin ekzekutiv, ku nuk hyn si kompetencë ushtrimi i asnjë instrumenti me karakter represiv ndaj forcave tjera politike. Këto janë instrumenta të kodit penal edhe të vënë në dispozicion për organet e drejtësisë.